Bëhet Shqipëria për një javë? Për sa ditë bëhet Shqipëria? Unë mendoj që po. Do me thënë, çfarë është tipike e kësaj periudhe? 8 ditë, një javë janë 8 ditë. Unë mendoj që janë mjaftueshëm për ta vizituar, sepse ne jemi një vend i vogël, shumë i vogël. Do me thënë, na marrësh nga veri unë jug, jemi 400 kilometra. Tani infrastruktura ekziston, kur infrastruktura ishte e dobët, ishte pak e vështirë, sepse të duhej 6 orë, 7 orë për të arritur në një vend. Kurse tani arrihet shumë kollaj, kështu që unë mendoj duke filluar nga veri unë jug, mund ta bësh përfshirë edhe juglindjen, edhe perëndimin gjithashtu, gjithë vendit, sepse vendi është i vogël. 8 ditë janë mjaftueshëm për t'i bërë. Bëhet, Flora? Bëhet dhe shijohet. Do t'ju tregoj edhe plazhe dhe mal? Po, do ju tregoj unë një, po themi një... Edhe liqen, edhe turizëm kulturor. Shiko, ka një dukuri shumë interesante, në këtë rast jashtëzakonisht pozitive, sepse fakti që jemi një vend i vogël dhe kemi shumë, kemi destinacione të gjitha ngjyrave dhe kohës gjatjeve, dhe për shembull, në qofë se do marim si të mesme të artë plajën e Durësit, i cili është plajë që gjeneron të ardurat ekonomike më të mdha, përsa i përket sektorit të turizmit, dhe kur them plazhit Durësit kam parasysh segmentin Durrës Kavaj, se cila për i tyre me më shumë se 30 km bregdet, pra nga Kepi Rodonit, po themi Gjiri Lalzit, që është plazhit populluar, e deri në Karpën, ose Vil Bashtove dhe Spile, po të duash, që janë plazhet të populluara, është një vijë bregdetare shumë e gjatë që ushqehet me shumë turizëm, ku qëndronë edhe turizmi all inclusive që presupozohet turist që paguajnë shumë, rreth 100-120 euro dita. Të gjitha ta, pa përjashtim, bëjnë të pak të në 2 deri në 3 eskursione për 7-8 ditët e qëndrimit të tyre, pra 6-7-8 ditë qëndrimi, dhe këto eskursione janë ose ditore, ose gjysmë ditore. Do me thënë, një turist që vjen për të ndenjur një avë në plajsh, bën 3-4 orë plajsh dhe pas dit e ikën. Në Kruj, Kruj Durrës, ose Kruj Tiran, ose Berat, ose Vlor, ose... Pastaj, kur bëjnë ture ditore, shkojnë Lumin e Shalës, Thethin, Shkodrën, Lëpushën, Nërmoshën. Nëse është të lodhshme brënda ditës, janë të lodhshme, Durrësi, derin Lumë të Shalës edhe të thesh. Atëhere, janë të lodhshme, por duke qenë se përveç Lumit të Shalës, që kemi 20 km. Unë do të konceptoja ndryshme, me të ndrejton. Fillon, dalo, hec, mbaro, nuk ka rëndësi si e konceptoja. Ajo është turi që një sekundë. Unë po them diçka tjetër, ti po flet për turizmin kulturor. Po pra se po flisnim në bëhet vendi në 8 ditë, kjo ishte koncepti ishte për turizmin pasiv. Unë po ju them për një javë, Shqipëria bëhet për një javë. Ai është turizmi kulturor. Po e shef të gjithën ama. Më fal. Shef dhe malin, dhe detin, dhe kulturën. Por nuk e mundi të ndalosh të bësh plazh, domethënë apo turizëm. Dhe plazh, ajo është tjetër. Atëherë do ai që është kulturor zotrim. E kuptuam këtë gjë. Pra, okay, pra domethënë një variant është ky, turizmi kulturor, i cili kryesisht e kemi në Vjeshtë dhe në Pranverë. Në Verë nuk ka shumë, tani në fakt ka ndryshuar situata, sepse ka edhe turizëm kulturor gjatë verës, që do të thotë gjithë vapën ke turist në Kruj, turist në Berat, në Tiran, në mesin e bulevardit që digjet 20 gradë, ti ke turist me kapele, me qadra, me ujë me vete. Por po them, ky ishte një model, dhe po bëhet Shqipëria për 8 ditë. Ky modeli tjetër, prandaj unë thash që ekziston një model shumë interesant, dhe në qëse do një shifër, ke më shumë se 1000 turist gjdo dit që shkojnë nga Durësi në Sazan Karaburum. Gjdo dit. Gjdo dit, 800 dhe në 1000 turist nga të gjitha hotelet e Durësi, shkojnë në Vlorë. Po së të kapi trafiku ja del. Pritë se ture ditore të tila ke deri në Ohër. Pra, vizitojnë të Gradecin, vizitojnë dhe Ohër. Ohër struk brënda ditës. Mirë, po kjo është një kontingent jo i vogël, sepse në këtë pik, në këtë mënyrë, pra, turizmi masiv, ushqen turizmin kulturor, se qytetet turistike i ketë gjitha plot me këto ture. Tashti, a janë varfra, apo janë pasura, sepse agjensit për të marrë sa më shumë, preferojnë që ti ofrojnë pa ushqim, pa bileta muzeu, dhe me thonë, i lënë të lirë që pa drekën që është të përshirë në qmim për shumë. Sepse normalisht duhet tjetë ture ditori janë të përshirë në qmim. Në emër të masivitetit, unë mendoj që agjensit kanë zgjedhur këtë të dytën, pra masivitetin, ndërkohë që mund të mernin më pak turist, po t'ja ofronin që edhe komuniteti lokal të ketë përfitimet e veta. Pra, nëse i qonë në Kruj... Edhe t'i ketë të shitura gjërat. Nëse i qonë në Kruj... Ta ketë klientelën më shumë lekë turiste... Po ta ketë klientelën shërbimin e bënë më të mirë, gjëndë e më shumë rikati... Me që mëse ti turistin e qonë për drejk në një restorant të Krujës, a i do t'i dhuroj një show tradicional, një vale, një... Do me thënë... E di ai çfarë do ndodhi. Por pritani, këtu dalim tek ajo që investimet e gabuara në treg kanë shtuar numrin e agjensive, të cilat për shkak të konkurrencës
ofrojnë këtë gjë. Pa ulin çmimet. Ti e blen turin me 40 euro dita, por në kruaj fjala vjen, kur turi duhet të jetë paktën 65 euro që të përfshi brenda drekën, guidën, atë show-un popullor që tham, biletën e muzeut. Ai kontrollon kush këto? Jo, askush. As nuk ka, as nuk ka si, as nuk ka pse. Sepse është tregu i ligj, gjithë se cili... Si duhet të ndërvyrë jo, për të punë? Jo, s'ka si ndërvyrë, është ekonomi tregu, gjithë se cili bën qartë të doj, pra e shko sa nuk cënon legislacionet në fuqi. Standartizoj për para se ti licencoj. Standartizimi vjen... Agencia duhet këtë një loj seriositet. Standartizimi vjen me komunikim dhe vjen dhe me bashkëpunim. Të dyja këto gjëra janë që mungojnë tek ne. Pra, ne se cili bëjmë varet si ngrihemi në mëngjes, duke filluar nga qeveria lartë deri tek ne poshtë, si ngrihemi në mëngjes, ashtu fillojmë e veprojmë. Improvizime. Dhe mungesa e këtij koordinimi. Koordinimi mes agjencive. Po normalisht mungesa e bashkëbisedimit ka sjell atë që ne sot po përballemi dhe unë e shoh si zbehje të identitetit turistiko-kulturor që ne kemi. Sepse ne deri dje kemi sjell turist në Shqipëri, se kemi qenë një vend i pazbuluar, folklor, faun, plazhe, male, ushqim. Po, gjithçka. Gjithçka. Në pak kilometra i kemi të gjitha. Pra, në kaq pak vend sa jemi ne, i kemi të gjitha. Dhe ne sot, po, nga masiviteti që u diskutua pak më para, dhe nga shumë presione financiare që vinë, se agjensit e shumë të hapura duan të shesin se cila për 1 euro apo për 2 euro më shumë apo më pak, kanë arritur që të zbehin identitetin kulturor, traditat pra, tona, dhe kanë arritur që ta bëjnë Shqipërinë sot një vend masiv si çdo gjë tjetër. Pra ti shkon në Vlorë, ti shkon në Sarandë, ti shkon në Ksamil, në gjitha këto pikat kyçe dhe më thoni, a keni parë ndonjë pikë që të identifikohet Shqipëria me ato? Jo. Asnjë. Pra, dikush është e bukur. I kemi këto, i kanë vetë të tjerë. Kasht, i bëjnë të gjitha plazhet me kasht. Bën okay. Njëri çadra me grep, i bëjnë të gjithë me grep. Pra, mungesa e identitetit. Do të thënë ne gjendë Maldive dhe Mykonos edhe Santorinin edhe këtë edhe ato i gjendë të gjitha. Shifë edhe te kemra. Kemi edhe te kemra. Që nga perandorit bizantine këtë i kemi të gjitha. Kemi në dispozicion. Mjedisi pastërtia, me çfarë ke parë? Tani këtu nota. Nga 0 në 10. 6.5. Flora? 6. Me hotspot-e problematike? Me hotspot-e shumë problematike, me higjeni jo të mirë në të gjitha hotelet, për shkak të masivitetit, pra jo për shkak të mungesës së shërbimit. Do të thënë ke fjalën gjithmonë për strukturat, po ambienti pastaj dhe shërbimi. Ambienti nuk llogaritet fare, 4 me xhufka. Ambienti 4 se ta kanë lënë review dhe ke pas problem. Që të mos e nxim fare këtë pjesën tonë, unë duhet të them që në mes të Parisit, në hotele lëviznin minj, që location e kishin të shkëlqyer, ishte një pron hebrejsh, që me sa mbaj mundun ajo, a ishtë një hotel me 5 yje, po e vjetër, kishtë i listuar, por me mobilet vjetra. E po e vjetër. Dhe para ca kohësh, dhe me thonë asë një vit e gjys, në Paris, qeveria nëzori një shpalje që të gjithë duhet të nëzirën në dyshe këtë po, po, hotelet. Po, po, ato epidemi në tartabiceve, po e pleshtit, pa. Epidemi e pleshtit. Po. Se mbaroj epidemi e mive dhe filloj e pleshtit. Tani, ne duke qenë një vëndi vogël, dhe me ujra kaq të pastra, tani ne jemi me burime ujë me jo, tepric. Jo, ne në derë brenda jemi xhiç, problemin e kemi tek e përbashkët. Ajo është atë mentalitet tek ne. 10 ditë erdha nga Erasma. Një vend i mrekullueshëm me një natyrë që të them të bënte parajs, të bënte paqe shpirti. Aroma e sherebelës, e nuk di, e levandrës, ishin fusha pa fund të levandrës. Kishte njerëz që e kultivonin, dhe e eksportonin jashtë. Dhe kur e ke marrë vesh ti vali këtu, se ka një 10 vjet. Unë shqiptari nuk e njoh, nuk e njoh shumë sepse ti e di shumë mirë që me jam një rezidencë. Ishte pastër val? Ishte jo pastër në restorante. Ah, okay. Sepse miza ishte kudo. Dhe më nuk më erdi mirë që... Miz razme e majme, e shëndetshme. Dhe problemi ishte një horror, kur ajo ndalonte në ushqim, tani ti gjitha të ushqim të mirë bio, tradicional ti e hodhe poshtë, që këtu turisti ty të braktis. Ose duhet të dish të shesësh dhe një... Dhe një gjë që dhe s'po flasë vetëm për verion, po edhe në jugë e shikoj këtë. Pastaj kam parë dhe biznese, se në Shqipëri nuk ka vetëm biznese, ka dhe biznes luxury,
tani nuk mund të themi që kemi biznes elitar, po kemi ca pika, ca fragmente fare të vogla. Që... s'po i përmend me emra se shur... i bie që të bëj marketing. Do paguash para pastaj. Janë ca kepe, janë ca kepe. Mirë do ishte të mos diskriminonin ata që si përmendim ne. Që kanë kulturë disinfektimin, që në Shqipëri është një kompani e huaj që disinfekton ambasadat dhe aeroportet, disa hotele të mira, por jo të gjithë e rrasin ose të gjithë se pretendojnë që i bëjnë vetë disinfektimin, ndërkohë që ti s'përdor pesticidin. Çdo punë do specialistin. Është edhe ai varianti pronari. Do më fal, është fundit, është edhe furnitori i turizmit, që në këto furnitor hyn edhe Ime Motor, që është nga importuesit më të mëdhenj të tekstileve në Shqipëri, e cila pa emër dhe kjo e furnizon koton, do të thon pambuk 100% për këto resortet e që përmendi profesori të Lajzit. Ka industri për të furnizuar hotelet, sepse këto hotelet e luksit, hotelet e luksit e kanë në kulturë punë që të fusin një perde antidiell. Dhe peshqit tjetë kanë standard, shumë detaje, po, e shtu dhe detaje, sepse ka qënë një projekt shumë e rëndësishme, dua dhe unë të shumë të shtë diçka për të. Që është hoteleri, restorant, turizm, dhe në restorante, kjo pjesa e Kosovës, e po flasim për shërbimet, Kosova e munguar, që ka, në ka ikur jashtë prej liberalizimit të vizave, ato restorantet, nga ujftot, e nga radhima, e nga zvërnecit të gjithë i qajnë me lotë, thotë. Pse? Sepse u shërbyen keq, i trajtuan keq, me çmime të egzageruara, ndërkohë që me teorinë e rjepjesë. Kjo standarde teorie. Standardet apo janë jashtëzakonisht të rëndësishme standardet dhe meqense e preku vali që është shumë e rëndësishme, ti ja lesh në duar profesionistëve. Sektore si tekstili i hoteleve që është shumë i rëndësishëm, sepse tekstili nuk është vetëm sy, po është edhe higjien, ke një fëmijë të vogël që do fletë, do fletë. Është standard në dizajn. Është standard dizajni i dhomës. Që ti jep nuk është profesionalizmi, mënyra se si bëhet çarçafi, çarçaf me lule nuk ka më sot bardhjan, por ai zgjedh një copë që është më e lirë për të mos gjetur atë koton që kushton pak më shumë. Lavanterit duhet të jenë patjetër profesionale sepse mënyra se si le njëherë që është turpi botës me çarçaf të nderë në katin e fundit hotelit, të proces të cilin e bëjnë akoma hotelet familjare për të mos shpenzuar, pra kanë 3-4 lavatriçe poshtë në bodrum dhe i ndenë çarçafët lartë në terac, ndërkohë që dhënia e këtij shërbimi lavanderive dhe jo çdo lavanderie industria, po se për fat të mirë në Shqipëri ekzistojnë të paktën 3-4 kompani që mund të konsiderohen vërtet grosiste, pra kompani të mëdha që ofrojnë këto dy shërbime të rëndësishme, tekstilin një dhe lavanderin dy, që janë bazat e higjienës dhe paraqitjes siç duhet me standard të hoteleve, sepse edhe hotelet e vogla që po ngrihen tani 30-40 dhoma, pretendojnë që janë me 4 rryje, po nuk mund të jesh kurse si me 4 rryje nëse ke lart çarçafën vetë. Rroba apo mbulesa dhe tavolinave. Prandaj duhet bëj secili atë që është i përgatitur dhe i specializuar për të bërë. Kjo është një industri që ka nevojë për shumë aktorë, për shumë operator. E shtrenjtë Shqipëria me sa lek bëhet 8 ditë Shqipëria. Relativisht varet kudo që ndrosh. Një gjë mesatare. Edhe në tipologji e organizimit, ja se, është edhe gjë 2-3 vetë, është edhe gjë 50 vetë. Unë ja mendoj se duhet të jetë nën 1000 euro. Nën 1000 euro për 8 ditë duhet të jetë. Po. Flora, atëherë, çmimet që ekzistojnë në tregun shqiptar, si për turë ditore, si për turë turi kulturore. Me 1000 euro në Shqipëri çfarë bën? Me 2000 çfarë bën? Me 3000 çfarë bën? Me 1000 euro në Shqipëri ti shëtit gjithë Shqipërinë për 8 ditë, pra është e mundur kjo. Bën atë me turin kulturor, me biletën të përfshirë, me ushqimin të përfshirë dhe me transportin, pra me transfertën nga qyteti në qytet. Që do të thotë, me 150 euro dita, një turist në Shqipëri shëtit, ha, pi dhe si me thënë, dhe bën turet. 50 euro ke vetëm turet, shumë që je shumë sakt me 150. Pra, një tur ditor, çmimi mesatar i një turi ditor nga 100 deri 150 km larg nga destinacioni kushton 50 deri 70 euro. Kuptoj, me 2000 çfarë merr? Jo për të vegjël, pra për turet individuale. Ja shumë destinacioni ja shumë amerikanët që si duan fare të harxojnë. Jo të marrë thua, turet individuale. Një fundjavë ne në Shqipëri, një shqiptar i shkon 500 euro. Është tjetër gjë, flasim për dy tipologji ndryshme. E
pse do kjo se me ti paguan. Unë shkoj në bëj një tur në Brazil me 2000 euro, por jo në Shqipëri. Të lutem, ku ke distanca, ku kam avion të brëndshëm në connection, bëj Vietnamin me 2000 euro. Kështu që nuk mund të kalojmë të 2000 euro. Shqipëria duhet shërbimi në Shqipëri është i fragmentuar. Absolutisht mbi 1000. Mbi 1000 konsiderohemi e nxjerrim veten jashtë loje. Me qoftë se dikush që marrin transportin me qira, marrin motorrat me qira, biçikletë me qira, se pranojnë turin në agjensive. Pse? Për të kursyer, për të dalë nën koston 1000 euro që thotë Alfana. Do të thotë detyrim se janë të mos vendosurin 1000 euro Shqipëria. Në qoftë se duan të shpenzojnë 1000 euro që ti udhton kostot e një udhtimi të tillë të tureve. Unë e shoh me turet e mia që kam bërë deri dje se unë nuk kam bërë incoming, kam bërë outgoing. Por unë përgatis një tur. Për individ është shumë e vështirë 1000 euro dita. 1000 euro një tur. Është e vështirë 100 euro dita. 1000 euro në 8 ditë. Për një tur 1000 euro individ. Ne kemi shkuar me akomodimin. Bali ne kemi shkuar bashkë në Rusi. Na ka shkuar turi diku 1300 euro. Si mbaj mend? Se mbaj mend vite. E mbaj mend tu. Kemi fluturuar me Austriak. Kemi bërë dy qytete si Moska dhe Moska dhe Shën Petersburgu, kemi pasur trena. Kemi pasur dhe romans në Sankt Petersburg. Kemi pasur një sër shërbimesh dhe kemi shitur. Unë kam zgjedhur në shitje 1300 euro. Që Rusia është një nga destinacionet e shtrenjta. Dhe na ka marrë romanesh në tren. Dakor, kështu që nuk mundesh ti të shej se është një tur në Shqipëri. Unë ku përgatis turet ti çoj operatorëve, operatorët japin ofertë dhe çmimet minimale dhe për Spanjën, një tur Andaluzie, të kushton 700 euro. 800 euro pa fluturimin. Do me thënë shërbimet e brëndshme. Nuk mund Shqipëria të jetë më shumë se një. Nuk mund jetë Shqipëria më shumë se Andaluzia, se Italia, ose vështë nuk është më shtrenjtë. Nuk është. Shiko pra çfarë ngatrojmë. Një tur me agjenci ku ti presupozohet që do marrësh 20, 30, 40 persona, një grup, një autobus, atë që zakonisht një agjenci shëtit. Kjo logarit del, sepse gjërat e organizuara kushtojnë më pak. Por ti shkon si individ dhe shërbimet i ketë fragmentuara, pra, sepse ti do paguash në ratë partë, nuk shkon në grupe të tjera, për të huajt kafet që do paguash. Në mënyrë të organizuara jo më shumë një parkingun, parkingun para hotelit. Nuk i shërë. Do të heqësh makinën nga hoteli, do shkosh në plazh, do parkosh pra 5.000 lek tu, 5.000 lek atje, po ti mbledhësh, pra ndaj thash në fillim të programit. Me tura. 50 euro në dit, individit pushuesit shqiptar i ikin nga dora pa marë asnjë shërbim, vetëm duke paguar këto cicmiset e vogla, të cilat një turist i organizuar i ka të shmangur. E kuptoj. Prandaj dhe me 100 deri 120 euro dita, mendoj se i ka shkruar të gjitha shërbimet. Sa pret më mirë. Sa turizëm ai ka provuar, sa shpenzojnë dhe sa ditë dhe sa para. Zakonisht rrin nga një javë, 5 ditë. Dhe në overall me sa komunikojnë me ty, në më thënë në të përgjithshmen, sa para ju shkon? Kam përshtypjen që në totalin e tyre, në totalin e tyre mund të shkoj gati të 600 euro. 600 euro për një javë. 100 euro dita. Po, 100 euro dita dhe ka dhe një gjë që ata janë shumë të organizuar. Për qëndrimin 100 euro dita. Për gjithë të shka? Jo, jo, për qëndrimin, vetëm fjetja. Vetëm fjetja 100 euro dita. Po, është e shtrejnë lore. Po, pra dolem të fjalla ime që nuk del. Po, po. Problemi është... Po, se janë individ. Do me thëmë, Vali, po, kur temi, sa ju shkon... Individ dhe ata kursej në pjesën tjetër. Sa ju shkon java, do me thëmë, sa ju shkon i gjithë turin në Shqipëri në atë qëndrim që bëjnë të këty. E kalon, sepse unë shikoj dhe emigrantët që vinë nga jashtë dhe thonë që ne më shtrejnë të naven pushimet të vim në Shqipëri, se sa po shkojmë në Sardenjë. Qështja e emigrantëve është se do kanë edhe qokat, kanë edhe dasur. Jo, jo, absolutisht. Dhe që dhe në dhurate. Emigrantët që kanë ardhur direkt në Airbnb, pa përfilur fare këto zakone dhe vjetra. Janë dy kategori të ndryshme të turistë. Janë disa kategori në plajsh dhe përbëshin logarin e kafes. Ore, tha po, kafen e në Italia kemi 1,20 €, tha, pse këto e kanë që 2.000 lek kafen? Ka ndruar Shqipëria. Nise, Shqipëria nuk është më Shqipëria low cost. Shqipëria nuk është ai low cost që është reklamuar. Unë them që nuk ka qenë asnjëherë. Absolutisht. Është reklamuar. Se ne jetojmë vetë dhe i shpenzojmë vetë ato lekë. Nëse dikush vjen me të ardhurë 10.000 euro nga vendi i origjinës, normalisht që Shqipëria i duket low cost edhe sot. Do i duket low cost, ku diun, edhe Maldive do i duken low cost aty. Por ti duket e përballueshme, po jo low cost. Ai sa të ditë ata që kanë ata që fitojnë më shumë se sigurisht. Ja ja shtojnë ngarkesën çdo qindar. Në raport me atë çka ka bërë buxhet për të harxuar. Në Shqipëri ti mund të kalosh me fare mirë me 120 dhe 150 euro të bësh ditën flasim, të bësh turin në nivel mesatar.
Tani, sa më shumë të arrisësh standardin e vetes, akomodimi është ai që hap pjesën më të madhe dhe transporti është kategoria e dytë që hap pjesën më të madhe, që është një nga aspektet më të rëndësishme të turizmit të transporti. Dhe pra e shkohë sa ti jep një makinë me qira me 50 euro dita dhe jep edhe një hotel me 70-80 euro nata, që këtu ai e humbi këtë. Por në qoftë se këta turist vinë të organizuar që t'i kthemi bisedës pak më parë dhe do të janë, nuk janë më një çift, po janë 15 veta apo 20 veta, të cilët do të udhëtojnë me një furgon 20 vendesh, të gjitha këto shpenzime nuk shkojnë më shumë se 120 deri 150 euro dita. Po paketat e grupeve gjithmonë janë më të lira, individuali gjithmonë ka qenë më i shtrenjtë, ka harxuar minimumi 50% më shumë se sa dua nga një fjalë të fundit, në këtë pikë ku jemi. Domethënë, si e parashikoni deri në fund sezonit kur të bëhet bilanci? Do e marrim veten apo ky sezon o ky vit do jetë le të themi pa parashikuar siç ka qenë deri tani dhe do ketë këtë elementin surprizë që do na lëri pa lart, jashtë pritshmërive. Sezoni i lartë do funksionoj, sepse nëse janë paketat prenotuara që prej kohësh ato njerëz do vinë dhe do ta realizojnë udhëtimin e tyre. Bilance duhet i bëjnë çdo kush, do t'i bëjnë në fund të sezonit se çfarë ka ndodhur nga fillimi deri në fund. Domethënë, këto shifrat e këtij muaji që do vi, nuk mendoj që do bëjnë atë maksimalen. Duhet i mbledhësh, do mbledhësh duke filluar që nga prilli, që janë bërë gati me hotelet dhe shërbimet. Dhe deri në tetor, mendoj unë. Kështu që ne duhet heqim dorë nga ky turizmi një mujor ose dy mujor. A duhet ta shtrim në kohë turizmi. Atë, me sa duket, as këtë sezon nuk do ta quajmë. Kështu që do realizuar. Patjetër. Çfarë do ndodhi? Do ketë çmime po aq të larta në shtator sa edhe në gusht për të kompensuar humbjet e qershorit dhe të gjysmës parë. Pa do ketë njerëz? Mendoj se do ketë, sepse shtatori tashmë edhe në Shqipëri për shqiptarët, për ata që marrin leje të zakonshme, është bërë një muaj plazhi. Ne kemi vite që e provojmë këtë gjë, se kur duam të shkojmë në Ksamil, fjala vjen, shkojmë ose në maj ose në shtator. Ashtu bëjmë. Tani nuk shkojmë dot më në shtator, shkojmë ose në fund të shtatorit ose në fillim tetorit, ose nuk shkojmë fare në fund të verës, shkojmë gjithmonë në fillim të verës nëse duam që të shijojmë Ksamilin. Pra, do ketë çmime relativisht shumë të larta në gusht, do fragmentohen shërbimet, kanë filluar. Për shembull, një hotel që e ka ofruar plazhin të përfshirë në çmim do ta nxjerrë vetë për të maksimizuar fitimet, do përpiqen të kompensojnë humbjet e qershorit dhe të gjysmës së parë të korrikut. Në fund do dalin ose jek e jek ose me një diferencë të vogël dikush plus dikush minus. Në të njëjtën mënyrë do funksionojë edhe me të ardhurat e sezonit, pra nuk do jetë ndoshta 4.2 miliardë, do jetë ose 4.1 ose 4.3. Dhe me thënë, do jemi aty, qeveria si gjithmonë do të reklamoj si sezon super të sukseshëm, nuk do guxojnë ndoshta ta çojë 14 milion, 15 milion, do e mbajë 12, që të kuptoj dhe mund t'i barazojmë këto me një emision tetori bashkë, pastaj që ofse do mund t'i krasojmë. Këtu jemi, do jetë fillim sezonit, freskë do jemi, do shikosh që të gjitha pikat do kemi shumë për të ndarë. Sepse këto janë kaq të parashikueshme tani, do me thonë, se po ecet gjithmonë për të njëjtat shtigje, nuk po eksplorohen shtigje të reja, nuk po shtrihet dot sezoni, se nuk ka politika. Do me thonë, nëse vazhdohet kështu, nuk mund të zgjatet sezoni, investohet dhe zgjerohet gjithçka në emër të korrikut dhe të gushtit, ndërkohë që marsi, prilli dhe maji kanë të njëjtën performancë dhe shfaqje si vitet e kaluara. Çfarë do ndodhë, Val? Në këndvështrimin tënd? Me aq sa ke parashikueshmëri për atë pjesë që menaxhon? Po unë them që është një zhvillim ky vit. Ne mendon kështu që kështu do jetë. Është një zhvillim. Nuk pret ndryshim. Sepse ne bëjmë një turizëm rastësor, pa rregulla, loje dhe është një gushti do të i largohen që të gjithë. Flora thotë që do kompensoj gushtin, ndërsa unë them që gushti duke qenë shumë kaotik, njerëzit do t'i largohen bregdetit, mund të shpërndahet, mund të ketë shpërndarje, duhet të shkojnë drejt malit, po gradeci që ka ngelur në suazën e një... Dhe gushti plot do jetë, nuk dyshohet, unë mendoj plot do jetë, por nuk është problemi që çmimet janë aq të larta dhe unë dëgjoj nga realiteti, nga njerëzit që thonë e kemi të papërballueshme ta marrim të dhomë ose atë dhomë, dhe ti mundohesh të ofrosh standarde, disa standarde dhomash, në mësën të kryosh dhe dhoma qip dhe nivel mesatar dhe nivel të lartë. Ndërkohë që
Kemi rrjedhje të turizmit, shumica e pushuese vendas po mbushin resortet e Antalyas për efekt marketingut. E vetmi e re për si vjet është Kosova që ka ikur. Të gjitha të tjera janë po aty. Brenda Kosovën po e vuajnë dhe po e shajnë me lotë. Me qajnë me lotë ande nga Flora. Ti vësh të ligje. Ti vësh të ligje. Ti vësh të ligje. Feriol, si me ndonë deri fund? Si mund të hamëncojmë që të shkojmë? Nuk do këtë asë ndryshim nga viti i kaluar, përveç se ndoshta me imangësi të Kosovës që diskutuat qytetarëve të Kosovës, çdo gjë tjetër vazhdojmë me ritmin. E lëshojmë një herë, pastaj shohim ku do dalim. Okay. Siç ka qenë, siç është dhe siç do të bëhet. Nuk ka asnjë ndryshim. Ne kemi folur, do vazhdojmë të flasim. Me shpresën që dikush mund në jetë në dëgjë. Kush kritikon do quhet në mes të sezonit të antishqiptar dhe armik që po bën antifushatit, sepse në gjithë botën subvencionon shteti në bashkëpunim me privatë. Dhe do kemi gjithmonë një panorama në fund. Nuk e thash një spektakolare shifrash. Dhe një zgënjim për ata që kanë humbur parat që kishin planifikuar. Nuk e thash dot në fillim të programit. Në fund jemi tani. Nuk e kuptoj dot. Pse patjetër numri i turistëve ose plazhet bosh duhet të jenë të lidhura me suksesin ose mos suksesin e qeverisë? E mbylli me këtë pyetje. Ka qeveria me plazhe. Domethënë qeveria të na sqaroj ndonjëherë. Çfarë ka qeveria me suksesin e turistëve? Pse quhet sukses kur janë shumë dhe pse quhet jo sukses kur nuk janë shumë? Domethënë sepse është budallik të thuash është suksesi im se erdhën shumë. Po nuk është faji qeverisë edhe nëse nuk vinë në zhvillimin e vendit. Jo, më jo, nuk është faji qeverisë nëse nuk vinë turistë. A e kemi arritur sepse është vetëm industri që ne mund të na ndihmojë që të ecim përpara dhe që mund të zhvillojmë. Po përgjithsisht qeveria, dhe qeveria duhet ta ngrej shumë sepse është e vetmja industri dhe do duhet të thotë që jemi ne gjatë qeverisje sonë, që, që e ndimuam këto turizm, që të rritet, industrija e turizmi të trash. Por në fakt nuk është në para dhe në të mira. Pa. Kjo do ishte që ne të përthejmë në jemi një vit para zgjedhjeve, nuk do të presim ndryshim të qeverisë, ish nuk do të presim ndryshim të sjelljes qeverisë, se zgjedhjet janë largë akoma, të paktën në një vit zgjedhor siç do të jetë 2025-a në pritje, ku sigurisht çdo gjë do të reklamohet politikisht, do të marrin ngarkesë politike, se sektori i turizmit ka pasur gjithmonë vëmendje dhe është konsideruar një nga ato sukseset që bën diferencën në bilancin e çdo qeverie. Po unë ju falenderoj të katërtve për këtë bisedë të çlirë dhe me shumë argumenta, me shumë fakte. Çfarë do ndodh sezoni televiziv i ri pas përfundimit të këtij që po mbyllim? Është shumë afër, do t'i ribëjmë dhe njerë bilancet në shtator ose mbase pak më mrapa. Natë e mirë, atyre që në ndoqën edhe falemderi dhe njerë të ftuarve në studio.